Dhe mirë se u rikthyet. Tani është momenti surprizë. Ne që në fillim të emisionit e tham, filluan dasmat, filluan fejesat, to gëzimet familjare. Por ka njerëz që shfrytëzojnë këto momente për të bërë edhe surpriza, për të ardhur pranë familjarëve ndryshe. Jo ajo ardhja e planifikuar, por ajo ardhja surprizë e beft. Kështu ka zgjetur edhe Emiriona Gjeta të surprizojë motrën e saj Violetën në ditën e saj të fejesës, një ndër ditët e saj më të rëndësishme, ku në fakt e kishte vërtet shumë të nevojshme prezencën e motrës tjetër që ka një lidhje vërtet shumë të ngushtë. Në fakt bëhet fjalë për një surprizë në të cilën e kuptueshme që të gjithë janë shkreur në lotë dhe kanë filluar janë emocionuar sapo kanë parë këtë takimin. Dhe unë them që ta ndajmë me publikun gjithë këtë moment, këtë moment emocioni mes takimit edhe surprizës së Emirionës dhe kthehemi në studio për ta diskutuar. Nga goni event dhe kemi të surprizën dhe qitin. E dashur motër, do doja shumë që në të ditë dhe çantë ishë aty, por e pamundër, pasi ti e di shumë mirë shumë jam largë dhe ishte e pamundër të vija. Ti kisha premtuar se do vija dhe të kërkoj falje, ti e di se sa shumë të dua dhe s'ka si dashuria e motrës për motrët. I drita e syve të mi, u bën 2 vite që nuk e shikoj ty mamin, babin dhe jonin, dhe për kamar malja e shumë sa nuk e shpredot me fjallë. E di që në këtë moment e poqan, por nuk duat të shumë në lotë në së dhe tu, duat të shikoj vetëm lotë gëzimi. Nuk po zjatë më shumë sepse e di që do mërzitën e më shumë e kash, dhe pra ndaj po e mbyllë, duke ju falendëruar për qëto prismarës në fejesën tënde dhe duke të uruar jetë të lumë tër me klisje. E patë që i fatë në qdo hap të jetës tuaj. Unë kam dhe një dhuratë të cilën do doja që vetëm klisje të dalë nga e i ta marë, vëroj të pëlqejnë.